Mirëmëngjes. Ora është 6 edhe unë do nisa po ngrita. Zakonisht kur jam në punë ngrihem në këtë orë sepse dua që të kem pak kohë të lirë për të përgatitur të gjitha gjërat, domethënë drekën e Aleksit, drekën e Alesios, drekën time, edhe dua që t'i bëj një qetësi ato përpara se të ngrihen fëmijët, se po ngritën ata, haroje pastaj. Kështu, tani do bëj këtë rutinën time të mëngjesit. Kështu, vura bëthët pa lardhëmbët, pa bërë asgjë tjetër. Nuk e di po unë bëthët i kam shumë fiksim. Gjithsesi, tani do laj dhëmbët, të bëj këtë rutinën time të mëngjesit, edhe pasaj të vishemi edhe të nisemi. Edhe tani që bëra këtë rutinën time të mëngjesit, make-up nuk e di, nuk do ve fare sot, sepse ose mund të vej po pak më vonë, nuk e di nëse të filmoj ose jo, sepse ndjej sikur kam një dhimbje koke tani, sikur do më nisi domethënë, edhe në momentin që vendos make-up pastaj, ma bën dhimbjen e kokës, apo ka akoma dhe më keq, nuk e di, më jep një si punë alergjie, nuk di si ta shpjegoj. Por që tani për momentin nuk po e vendos, thjesht do ikish të bëj gati mëngjesin për fëmijët edhe të gjitha gjërat e tjera që më duhen. Edhe le ta nisim këtë ditë sot. Koha duket që do jetë shumë e bukur sot, sepse edhe pse është akoma errësirë dhe nuk është hapur akoma drita, duket domethënë që do jetë ditë e ngrohtë me diell, sepse është ajo kur lind dielli që duket kështu si e kuqëremtë dhe duket që në mëngjes, si thon asaj shprehjes, duket dielli që në mëngjes. Besoj që do jetë një ditë shumë e bukur, edhe kështu me këtë ditë kaq të bukur, me këtë ditë me diell, le ta nisim ditë edhe ditën tonë plot me pozitivitet, edhe plot me gjëra të bukura që do ju tregoj sot. Tani po iki të ndes makinën edhe të vendos gjërat në përvende, sepse po nuk e ndezë makinën, është goxha ftohtë edhe do levitosemi. Kështu që le të ikim. Tani është kohë që të bëjmë një kafe, edhe le ta bëjmë bashkë sepse vajte shumë vonë edhe unë duhet të iki. Yes. Right here. Haydi, time to go. Come on, Alessia, Angela. It's blood. Yes, it is. Në këtë vlog, unë kam vendosur që të bëjmë domethënë vetëm një ditë vlog, edhe të flasim se si është jeta ime si mësuese këtu në Amerikë. Të flasim. Domethënë thjesht të shikoni domethënë se si është. Nëse ka vajza të interesuara që duan të bëjnë domethënë të njëjtën gjë si unë, thjesht po ju tregoj se si është një ditë e imja. Sigurisht me 2 fëmijë të vegjël. Edhe zakonisht unë ngrihem në orën 6 të mëngjesit, sepse dua që kem edhe pak kohë të lirë për veten time, në mënyrë që të bëj atë kafen, të bëj gjërat me qetësi domethënë. Edhe pavarësisht se mëngjesin nuk arrit dot që ta ha në shtëpi ashtu siç dua unë, e marr me veten në makinë. Ja ku e kam këtu. Edhe derisa të shpija Angela në daycare, sa të shkoj vetë tek puna, e mbaroj atë. Kështu që po, tani është ora diku tek 8:01 ose 8:20, tani sa po nisem nga shtëpia. Zakonisht nisem edhe më shpejt se duhet të shpija Angela në daycare dhe pastaj në orën 8:30 maksimumi duhet të jem aty tek puna. Në orën puna fillon në orën 9:45. Fëmijët sigurisht fillojnë shkollë në orën 9, kurse neve mësuesit do të jemi aty në orën 9:45. Edhe është pak që të fillosh punë në orën 9 është gjë shumë e mirë, sepse ke kohë, si të thuash, për të gjitha. Ke kohë për të përgatitur fëmijët, ke kohë për të përgatitur mëngjesin, edhe unë zakonisht mundohem që edhe bukën ose drekën time të Aleksit dhe të Alesios t'i bëj gati në mëngjes, në mënyrë që t'jenë sa më të freskëta, edhe kështu që kam kohë që t'i bëj. Thjesht sepse iki shumë herë me
8:30, 8:30 që regëve të nga shtëpia. Mom, Yes, Angelo. the phone Pikachu there. It's okay. I am driving. Edhe, ja tani jemi u nisëm, po iki që të shtëpia në qerdhe dhe pastaj do vete në punë të marrë dalesën me vete. Edhe ja kështu ka nisur dita jonë sot. Sot është ditë e premte, në fakt është fundjavë. Edhe unë duhet patjetër me që ta hap një vlogun sot, sepse të mërkur javës tjetër pastaj duhet që të ta postoj. Kështu që nuk do kem kohë që ta editoj, të bëj atë thumbnail, edhe të gjitha gjërat që duhet për të postuar vlogun. Kështu që po, nisa sot edhe pse isha pak me vonesë. Kështu. Po, Angelo, go. Gati ti ikim, Alessia? Qate? Okej. Sa po mbarova me detyrën që kam për drekën, sepse në orën 12 kemi atë që e quajmë lunch duty. Edhe unë shkoj ndihmoj për klasën e dytë, domethënë kur dalim për jashtë dhe pastaj shkon hajnë edhe drek. Edhe është 12 deri në 12:30. Tani në orën 12:30 marr drekën time për rreth gjysmë ore. Edhe mund të shkoj tek dhoma e mësuesve ose mund të shkoj në makinën time. Po unë zakonisht shkoj në makinën time sepse jam më qetë aty, më rehat. Edhe kështu tani do ikit marrë të ngroh drekën, ju tregoj pastaj edhe se çfarë kam për drek. Edhe të ikim bashkë. Dhe ja ku jemi, sa po erdha në makinë. Sot është një ditë shumë e bukur. Dielli shkëlqen. Edhe erdha këtu që të ha drekën, siç edhe ju thash. Tani unë ulem këtu, shikoj ndonjë nga vlogjet e mia të preferuara, ha buk, shikoj pak çfarë ka në Instagram, çfarë kam ndonjë email, ndonjë gjë kështu, ose ndonjëherë marr Aleksin në telefon, ose marr mamin, motrën, varet domethënë si të ndihem. Edhe tani do ham drekën. Për drek kam marr lazanjë bëra dje në darkë, edhe mora një pjesë të vogël për vete. Kam marrë patatinat e mia të preferuara, këto janë shumë të mira. Nëse i gjeni, unë i kam marrë në Walmart, janë nga ato firma Pringles. Edhe janë me ranch më duket, edhe me onion chip. Po që janë shumë të mira. Tjetër kam marrë ca portokalle të prera këtu. Edhe këtë pijen me sheg. Edhe kështu tani të ham drekën dhe pastaj do ju flas përsëri kur të dal nga puna. Brenda tek shkolla nuk kam filmuar shumë sepse nuk më lejohet. Jo s'më lejohet domethënë, po që thjesht nuk mundem që të filmoj ambiente e gjëra kështu domethënë. Mund të filmoj këmbët e mia, mund të ashtu edhe siç e kam bërë, po që nuk e bëj dot. Kështu që le të ham drekën tani edhe pastaj do ju flas përsëri nëse do mundem ose kur të dal nga puna. Kështu. Kjo ishte bërë shumë e mirë. Unë kam marrë vetëm një pjesë shumë të vogël sepse nuk është se më hajt shumë tani në pushimin e drekës, pasi siç edhe ju thash në mëngjes, unë orën 9 iki në punë, ha mëngjesin, edhe tani në 12:30 marr drekën, kështu që nuk është se jam shumë e uritur. Kështu që marr gjëra të vogla. Le ta provojmë këtë. Shumë mirë. Tani unë kam edhe shumë pak minuta, besoj një 10 minuta që të mbaroj pushimin e drekës, edhe do futem brenda pasaj në klasë, të vazhdoj edhe pjesën tjetër të punës deri në orën 3:30, edhe pastaj do ikin në shtëpi. Sot është edhe Aleksi pushim nga puna, kështu që besoj që do dalim edhe të bëjmë diçka fan me fëmijët.
Edhe juve do t'ju marr me vete sepse siç e thash edhe në mëngjes, ky do të jetë vetëm vlog një ditore dhe po mundohem që të xhiroj sa më shumë që të jetë mundur në mënyrë që të mos dalë një vlog shumë i shkurtër, sepse e di që ju i keni shumë qejf vlogjet e gjata. Edhe kështu të kënaqeni edhe ju edhe unë të kënaqem me këtë video. Drekën time edhe harova që t'ju uroj sot sepse është dita e verës, është data 14 mars. Edhe kur erdha këtu te puna në mëngjes, është ajo zonja që punon tek kafeteria ose tek dhoma e drekës, si mund ta quajmë ndryshe, është shqiptare. Edhe më tha mua i vure verorkat. E i thash unë harojmë gjithmonë edhe unë gjithmonë e bëj në plan, domethënë që t'ju ve fëmijëve verore përpara, domethënë të vi dita e verës, e dini ju, domethënë që në datën 1 mars ose edhe pak më vonë mund të vendosësh veroret, por që gjithmonë haroj kur isha në Shqipëri ose kështu mami na i vendoste gjithmonë, sepse e dini juve që në Shqipëri ne festojmë shumë ditën e verës, edhe përpara se të vinte dita e verës, neve prisim të gjitha pemët që kishim te shtëpia, domethënë rushin, mollët, të gjitha këto, domethënë ato degët që nuk duheshin, edhe ishte festa ime e preferuar sepse ngrihesha që në mëngjes atë ditë edhe filloja mblithja të gjitha ato shkarpat, i shtëpia tek grumbulloja në një vend edhe e dija që ato ishin domethënë për të bërë zjarrim për ditën e verës. Ishte ndjesia më e bukur, pranvera është një nga stinët e mia të preferuara. Mos them domethënë e preferuara ime. Edhe kur ngriheshim në mëngjes pastaj ditën e 14 marsit, mami kishte bërë të gjitha ato vezët që nuk e di nëse ju i bëni me boj, por mami time merrte ato fletët e qepëve që janë fletët e qepëve të kuqe ose ato që janë si ngjyrë portokalli, domethënë, vendoste vezët aty, i vinte edhe fletët e qepës sipër edhe merrin ato një ngjyrë kështu si ngjyrë kafe, si ngjyrë të kuqe, nuk di si ta shpjegoj, po që bëheshin shumë të bukura, edhe bënte edhe kulaçka në dark, bënte mistra, petanik me fasule, edhe kohë shumë të bukura, nuk e di, domethënë kam shumë nostalgji për atë kohë. Edhe kam shumë dëshirë që të iki një herë në Shqipëri bashkë me fëmijët në këtë periudhën e marsit tani, domethënë, që edhe fëmijët e mi të përjetojnë të njëjtën ndjesi ashtu siç e përjetoja edhe unë atëherë, sepse jam shumë e sigurt që edhe mami time do të bënte të njëjtën gjë, se po i shkruaj një ditë motrës, domethënë dje edhe i thash gëzuar ditën e verës edhe mamit. Edhe i thash do doja shumë që ti isha aty, e motra po më thoshe që mos ki merak se nuk festohet më ashtu siç festohesha më përpara. Por që siç i thash edhe asaj, jam e sigurt që mami po të vija unë me fëmijët do të bënte të njëjtën gjë ashtu si e bënim edhe më përpara, edhe do doja shumë që të ndodhte kjo gjë. Megjithëse neve zakonisht shkojmë në Shqipëri gjatë periudhës së verës. Po që janë kujtime shumë të bukura, janë kujtime që më japin shumë nostalgji kur i kujtoj. Fëmijëria ime ka qenë thjesht e mrekullueshme. Edhe kur ishim të vegjël gjithmonë thoshim që kur do rritem, do mbaroj shkollën, të bëj këtë, të bëj atë. Po që nuk e kemi kuptuar që fëmijëria është pjesa më e bukur e jetës tonë. Edhe që tani do donim që ta kthenim mbrapsh, po që nuk e kthejmë dot sepse koha nuk kthehet mbrapsh. Gjithsesi, se u zgjata shumë, doja thjesht që t'ju uroja gëzuar ditën e verës, të keni sa më shumë shëndet, të keni një verë të mbar, edhe ju dërgoj një përqafim nga larg. Hello, ja ku dolëm nga puna. Sot është Aleksi pushim, kështu që nuk e di, mbasi do bëjmë diçka bashkë me fëmijët. Edhe fëmijët i kam këtu mbrapa tani. Alessio me libra si gjithmonë, studiozi mamit, edhe Angelushi. Edhe nuk e di, do bëjmë diçka bashkë me fëmijët edhe me Aleksin, duke qenë se ai është pushim, është ditë e pushimit. Në fakt ka goxha kohë që nuk ka bërë asnjë ditë pushim, kështu që sot është kohë shumë e bukur me diell, edhe kështu që do ta shfrytëzojmë në maksimum. Megjithëse shumicën e kohës, domethënë shumicën e ditës isha në punë. Tani është ora diku tek 4:20, jam duke ikur në shtëpi. Edhe do ju flas pak më vonë kur të shkoj në shtëpi edhe kur të dalim, sepse do ju marr me vete.
Zakonisht ky është orari kur unë dal nga puna, domethënë në 3 çerek, sepse këtë javë nuk kisha detyrë për autobusin, domethënë çdo mësues një herë në muaj bën detyrën e autobusit. Domethënë çfarë do të thotë kjo është, domethënë neve qëndrojmë aty derisa të ikin gjithë fëmijët dhe të vijë autobusi i fundit. Në momentin që autobusi i fundit vjen në orën 3:30 kur unë kam detyrën e autobusit, atëherë iki nga puna. Në momentin që nuk e kam detyrën, iki në 3 çerek. Kështu që sot dola më shpejt, është edhe në orën 4:05 çerek, kur nuk kam detyrën e autobusit, zakonisht jam në shtëpi. Kurse kur kam detyrën e autobusit, në orën 4 vete në shtëpi. Domethënë 15 minuta me vonesë, por që s'ka problem. Okay guys, gati të ikim te baba? Gati Alessia? Shikoni se si janë mbushur me çanta. $100 për vete. Angelo. And you know we out here every day with it. I'ma show you how to get it. Really, I'm saying either way we bout to slide. You can't let this one slide. When I first got gotta love the roads like I love it not. Go, Alessia, go, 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 go. Yay! Bravo! Walk!